Në harkun kohor të 5 viteve, zona e Vermoshit do tjetë tërësisht e transformuar. Ky është e premtimi i kryeministit Edi Rama, ndërsa ka inspektuar punimet në aksin rrugor që lidh Tamarën me Vermoshin. Sipas liderit majorancës, në përfundim të kësaj rruge, Vermoshi është i arritshëm për 90 minuta dhe turizmi është i pari sektor që do të ndjejë efektet pozitive. Bëhet fjalë në një total projekti 37 kilometra dhe faktikisht nga 3 ore gjys 4 orë që duhet me shku nga qëndra e pashkis red malësis madhe në koplik dhe i Vermosh, rruga bëhet paka shumë 90 minuta. Dhe kjo në jep një dorë të madhe për të vazhdu me projektin e zhvillimit të turizmit tu. Edhe kryeministri ka theksuar se rritja e numrit të turistëve do të përmisoj gjendjen ekonomike të familjeve të kësaj zone. Vit pas viti, ka filluar të ndjehet që tani familjet të fillojnë të marrin frymë ekonomikisht për shkak të fluksit të turistëve, po duke rrit fluksin e turistëve, është e qartë që duhet të përgjigjemi dhe me infrastrukturë të re të zhvilluar nga sërmarrja private. Kryeministri Rama ka vizituar edhe Tamarën në Malsinë e Kelmendit, ku fal projektit të rilindjes urbane Tamara ka një shëtitore të re. Është bërë rikonstruksioni çative dhe është bërë riveshje e fasadave të ndërtesave në qendër. Kryeministri Edi Rama ka takuar dhe kryetarin e djathtë të bashkisë së Vau të Dejës, Zef Hila, dhe në qendër të bisedës ka qenë rikonstruksioni qendrës së qytetit. Është një qytet i lënë në harres për vitesh, ne do t'i themi gjërat ashtu siç janë, ne bashkëpunojmë me çdo institucion kombëtar, ndërkombëtar, me qëllim që problemet të gjejnë një zgjidhje sa më shpejt për të mbatë mundur tjetërsimin dhe ndryshimin e këtij qyteti.